Por shëndetje mish. Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një gjel deti të pjekur. Këtu kam marrë një gjel, është gati 5 kg. Vazhdoj me marinimin e gjelit fillimisht. Natyrisht që më parë kemi larë, kemi pastruar nga puplat. Dhe zakonisht mbas pastrimit unë edhe i djeg pak pushin me një letër me flak. Filloj me marinimin. Këtu kam 3 lugë gjelle me gjallë. Do t'i shtojmë dhe 3-4 lugë gjelle vajulliri. Do t'i grim pak piper të zi. I shtojmë gati një lugë kafeje me rozmarin të thatë. Një lugë kafeje me hudhër të bluar. Nëse nuk e keni dhe hudhër të freskët. Shumë pak ginger. Rigon. Dhe pak lëkurë limoni. Do ta grim nga ana ime, që limoni të lëshoj vetëm aromën dhe mos të ndihet lëkura. Përzijem gjithë përbërësit, natyrisht që gjalpin e kemi në temperaturë ambienti. Më pak se një lukë qaj me kripë. Doj me përzirjen. U bë një masë e njëjtë, kremose. Fillojmë të marinojmë gjelin. Do ta kthejmë në të gjitha anët. Dhe pjesën e ngelur të salsës me gjalp të ta vendosim brënda gjelit. Si e kemi gjelin e vendosim në tavën të cilën do e pjekim. Limonin të cilën i morëm lëkurën, i marim edhe lëngun. Pasim lëngun e limonit në tavë, shumë pak vaj ulliri, dhe gjeli do lëshoj vetë lëngje, dhe gjeli është gati për në furë, do të pjekim në 180 gradë, pjekja e ti do vazhdoj me orë, sepse gjeli është pak i madhë, por do të pjekim të moment gjeli ne kemi lënë 3 orë në pjekje, natyrisht gjatë kësaj kohë, gjithmonë kemi marrë nga lëngu që ka lëshuar gjeli, dhe e kemi lagur erë pasere. Kjo e ndimon që mishit të qëndroj i but dhe i shishëm natyrisht. Sërish do të vendosim në zjarë, por më parë do t'i bëjmë disa brima mishit. Sërish e lagim me lëngun që ka lëshuar mishi. Në këtë mënyrë gjeli i qëndron i but. E vendosim sërish në zjarë. Në 180 gradë natyrisht dhe përgati një orë. Në të piqej dhe një orë. Natyrisht i kemi shtuar edhe lëngun e vetë. Do ta lëm në ngrohtësinë e furrit dhe e kemi gati. Teta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.